në tërsi 90 pro, 4 kundër, 7 abstani miratohet. Kuvendi miratoi ndryshimin e kontratës koncensionare të aeroportit Nën Tereza duke i zgjatur afatin me 13 vite pas blerjes së aksioneve nga kompania shqiptare të kinezët. Sipas qeverisë, kontrata e re ka të përcaktuara investime dhe penalitete në rast se konstatohen shkelje. Janë shënuar të gjitha investimet, por me shifrat vërteta dhe me analizë financiare pse dhe kur çdo investim do kryhet. Shifra për investimet që do të kryen arrin rreth 99 milion euro. Koncesionari ka paraqit një plan agresiv për zhvillimin e mëtejshëm të aeroportit edhe nga pikpamja e teknologjisë. Për Ministren Balluku, të investosh në aviacion në këtë periudhë është e guximshme, pasi rikthimi në normalitet pritet të jetë pas disa vitesh. Rezulton që aviacioni të stabilizohet dhe të kthehet në të njëjtat shifra dhe arritje të vitit 2019, do të duhet një kohë rikuperimi nga 5 deri në 10 vjet. Kritika për kontratën e mëparshme të koncensionit të aeroportit Nën Tereza që administrohet nga kompania kineze ka pasur edhe deputeti i opozitës Muslim Murrizi. E vetmja gjë e mirë që ka patur kompania kanadeze kineze e tia sfamshme, është që për 2 vjet janë vjedh 3 herë para me blinda. Aeroporti Nën Tereza u ble nga Castrati Group për 71 milion euro dhe në përmjet këtyre ndryshimeve, shtyhet afati i koncensionit nga 22 vite që ishte në 35 vite dhe nuk përfundon në vitin 2027, por në vitin 2040.